Pesha dhe matja e produkteve që shqiptarët blejnë nuk është gjithmonë e garantuar dhe në shumë raste ajo mbetet në vullnetin e tregtarëve. Është ky përfundimi i kontrollit të lartë të shtetit në raportin e titulluar Efektiviteti i masave të marra për mbrojtjen e konsumatorit nga abuzimet me peshën dhe matjet, kryer në Drejtorinë e Përgjithshme të Metrologjisë. Kjo është një histori pothuajse 30 vjeçare në sistemin e ekonomisë tregut, po vit pas viti ka pas probleme shumë më të mëdha, janë eliminuar një pjesë, janë minimizuar, por kurente ka, ne flasim në emrin konsumatorit, ne flasim në emrin konsumatorëve. Kurente ka probleme, do të thotë që strukturat nuk janë ende eficiente, ato më fjalë duhet të organizojnë punën krejt ndryshe, duhet bëjnë kontrolle dhe thjesht të respektojnë ligjin, asgjë më shumë se këtë ne. Një nga vjedhjet masive që i bëhet sot konsumatorit është pesha e bukës. Shumica e furrave të bukës nuk kanë të deklaruar në atë letrën që e kanë detyrim ligjor të vendosin peshen dhe çmimin për njësi, pra për llojin e bukës si tregtojnë, por edhe ato që e kanë të vendosur nuk e kanë të peshen e saktë siç është deklaruar aty dhe kjo është e provuar dhe provohet lehtësisht në 90% të furrave të bukës. Përfaqësues nga zyra për mbrojtjen e konsumatorëve tregojnë se abuzimi me peshën dhe matjet është provuar tashmë në shumë raste vitin e shkuar. Në investigimet tona që kemi, në monitorimet tona, ne kemi rast pas rasti, duke filluar që nga Tropoja deri në Sarand, për vitin 2021, ne të pakën kemi 17 raste, ku konsumatorët pasi kanë bërë denoncimin, ne kemi bërë investigimet dhe hetimin përkatës dhe ankesat kanë rezultuar të sakta të konsumatorëve. Por abuzimi me peshën nuk ndodh vetëm te produktet ushqimore. Gjithashtu problematika ka edhe jo vetëm me produktet ushqimore, por edhe produktet jo ushqimore, nëse vihet re në markete, ne sot kemi për shembull detergjentët, të cilët janë po të shihen edhe me sy të lirë nga çdo konsumator, janë të gjithë në disnivel, pra ne janë të vendosur në një raft një lloj produkti me të njëjtin amballazh dhe kanë disnivel. Teksa e vlerësojnë si mungesë kulture, qytetarët pohojnë se nuk kontrollojnë sasinë e produkteve që blejnë. Drejt, por nuk është se kemi në kulturë një gjithë të tjilë dhe nuk e vëmë në dushim. Kjo është problemi. Them të drejtën se si kam vënë, nuk e se kam peshuar në jenë, nuk i apë rëndësi këtyre detajeve, po me siguri ndodhë, në Shqipëri ndodhë, nuk është për to atë bidhë me asgjë. E një detergjentët i hollojnë? Of, ma, hollojnë, hollojnë, data. Qitojnë atë të tjilë? Me anë të një ftese për intervista, dy kërkoj një reagim nga Drejtoria e Metrologjisë, por institucioni njoftoi se për shkak të angazhimeve të shumta, kërkesa ishte e pamundur për t'u plotësuar.